Unë do këtë që është të qëllëm shme, është qëllëm i mirë për me jekë prej aty shëtë me varrot në varezat e veta se ku i kanë. E kuptoj, fëmijët pasaj janë një pikpyetje tjetër që sigurisht janë një çështje e rëndësishme për familjarët, po besoj dhe për institucionet. Fëmijët më shumë janë kesh për fëmijë se tashti non avdekur, babajnë, borg, ata fëmi ka mori dhe shvet me gjysha, me kuta djene, mu vjen shumë më shtu rast shumë preks për fëmi se si ka me pas të ardhme në ta me këtë gjërë që ka ndodhë. Në kuptoj. Papsi e falemderit për reagimin, sigurisht që ka nevoj në rastet të tila të ketë, zërat të grave që mbrojnë të drejtat e grave, për të kuptuar se ky është një fenomen që merë për masa gjithmonë e më të mdha sa her shtohet numri viktimave gra, së dëmos kur flasim për hapsirën shqiptare. Po, a është një... Po, pa tjetër. Vetëm një mesaj, për gra. Pa tjetër, për grat. Ju kisha lut që mos rrini në martesa që me dhunus, me që ju kesh trajtojnë burat, ku të dhjone se qëfar ju bojnë, ka shanta tjera, për ma mirë është mund të vërtu se me hindej. Qëto që ju kisha lut, mu më kërin kontakt 24 orë muni me rriqa ato mi, për shka do, one ju përkrahi, one ju mbroj, të ndodhë që ke kërkesa për ndim nga rastet të tila dhe sa të shpeshta janë ato, të pak nga gratë në Kosovë. Po edhe në gratë në Kosovë, po edhe në Amerikë prej shqiptarve ka pas rastet tila, që është do është me shku me ndimu me jek prej shpije, se kam bëdhë në familje, burri, vjerri, jakutat, njënë është do është me jek prej shpije, edhe kam jek, e kam bëdhë para 2 vite këtë punë, edhe bëj prapë, si në Amerikë, si në Kosovë, dhe nuk e kam dertën e pëse ndaj, kur të është të apëzur të kush në femë. Sa raste mendojnë vafësie që nga ato gra që kanë kërkuar ndim për të ndarë edhe për të marë guximin për të pasur një përkraje, mund të kishin përfunduar tragjikisht? Nuk e kuptova se mund më mbra telefonë, mund është në përstërit. Sa raste mendojnë që mund të kishin përfunduar tragjikisht nga ato që të kanë kërkuar ndim për të ndarë në rrethana të një dhune? Shumica për e tyne, se shetën shqiptarët e Amerikës i projnë në këto vajzat e reja, maltretojnë, nuk e din gjuhen, edhe kështu i trajtojnë si slavka, por edhe nuk i trajtojnë si nuse me dashnije, me si e me një shtetë tjetër, pa ta janë të ma kështu si në malet Kosovës, apo të Shqipërisë, ku ta djene me dhunë familje, nuk është, aja, edhe Amerikanë të bëjnë këtë punë, pa Amerikanë të bëjnë si shqiptarë që rinë, krejtë të të maltretu, është shumë, është për gjënasë që rajë e kënë vajza shqiptare. Unë e njëfë në Amerikë që ka orë që 20 e diska vjetë, për rëngesh më rana në shpesë, nuk e lejon burë me dollë për të dere, saj vetë vetës nuk i besën, taj si besën në zbuzet. E kuptoj. Faleminderit, vafësie, dua të pyes...